Festat e fundvitit, ashtu siç edhe është bërë publike, do të shoqërohen me organizime të ndryshme, koncerte e evente të cilat do të ndryshojnë atmosferën në qytet. Nën moton bashkia çdo ditë me ju. Ditën e premte do të shpërndahen 200 pako për fëmijët rome në nevojë. Gjithashtu një tjetër koncert i madh do të zhvillohet në Pallatin e Sportit, ku nuk do të mungojnë edhe këngëtarët Besa Kokdhima, Poni, Silva Gumbardhi, si dhe me pjesëmarrjen e këngëtarëve Gjirokastrit, Ermal Kore, Edmond Kocgjoni e të tjerë. Por ka qenë pikërisht projekti kulturor dhjetori i festave, relacioni i radhës së Këshillit Bashkiak, i cili ka ndezur debate këshilltarët, ku nga ana e këshilltarëve të djathtë është kërkuar që këngëtarët Gjirokastrit të vlerësohen një lloj me ata të ardhur nga kryeqyteti. Kemi mundur që të bëjmë 200 pako për jetimet dhe romët. Që do të jetë një tablo në datën 19 që do të keni ftesa secili nga qytetarët dhe ju i keni ndjekur natyrisht kënaqësi po dhe nder që bashkarisht me fëmijët edhe qytetarët marrin pjesë urgjente në pranë në ato momente sa gjeste janë këto. Tjetra është për fëmijët më të dalluar. Fëmijët më të dalluar ne kemi bën përsëri dhe atje do të 100.000 lekë të reja për 100 pako, se nga 1.000 lekë të është planifikuar, dhe 100.000 tjera është propozuar për të shtuar të kja. Por ne kemi lënë, do në kemi bërë shumë evente, shumë aktivitete, dhe naturisht, edhe po të marsh janë shumë se sa viti vjen, por janë pak për një qytet si që është Gjirokastra, një qytet në UNESCO, dhe asë njëherë nuk do të thënë që me të vërtet e kemi plotësuar gamën e plotë të aktivitete dhe eventeve. Kështu që për të rinj, është lënë një aktivitet që të bëhet në prag të Këshillit në datën 23. Ku ajo do të jetë 3-4 orë në Pallatin e Sportit, ndajshme në Pallatin e Sportit që është ngrohtë lëvizjen, vinë etj. Është një event që do të pronovojë natyrisht disa të rinj. Do të thonë janë dhe qoftë nga biznesi, qoftë nga nxënës të shkollave të mesme më të mirët, u ipet për ta shikoni te programi dhe tek preventivi që është bërë, u ipet simbolikisht një diplom, po një kosisht u ipet dhe 5.000 lekë shiri. Janë 11 vetë që do të kenë të gjithë, ne jemi borxhlit tek pjesa rinore, natyrisht jemi duke punuar për fusha sportive, qoftë të fusha vjetër, që bëhet tereni plot, qoftë katër fusha të tjera që janë në proces prokurimi. Pastaj janë me primtarit për vitin e ri, si vjet dekori, është dekor shumë i madh, sepse kur e keni aprovuar, ju keni aprovuar 1.4 milion lekë të re, dekori që është ndezur tash është dekori vitit të vjen, kurse sot, duke filluar nga sot, janë disa lagje të tjera që në për qytet siç unë kam deklaruar ditën e ndezjes femës së Krishtlindjeve vitit të ri, dhe do të shtohet në përmas, ku ato janë dekore inventari, që do ngelen vazhdimisht. Nuk janë shirita në fetë tash, por janë dekore inventari që do të trashgojnë për vitet të tëra. Shikoj këtu që të në ta shumë të mirë një rokatë, që e marë kore, që është një nga këtarët shumë më dhe mirë nga këto bajtat janë këtu, merë 7.000 lekë, është këtu, këndër të këshirë bashkjatë që ta mundë se votoj një. Në regu, ato të marrin, se ka një kanë të arribën, nuk kam në kënështirë. Po jo këngëtarët, si Ermal Korja dhe Kocigjoni, po këta seminerë të sëmëri kore. Po këto janë këngëtarët që e mbaj një gjallë qytetën e Gjirokastrës dhe janë këngëtarë shumë të mirë. Nëse këto të para të këndojnë tre këngë edhe nuk munden më, këta mbajnë në orë për tëra programi dhe punojnë shumë për Gjirokastrën. Unë nuk jam dhe bërë që ta të marrin 7.000 lekë, sepse nuk do të bëhem pjesë e njohurimit ose përbuzjes së këtyre talentëve në Gjirokastër. Këtu unë i them Këshillit Bashkiak, të gjithëve, që ta shikojnë këtë referendum e tyre, të paktën të japim mentalitetin ose atë që u takon për njerëz. Jo 7.000 lekë. Shumë e përgjithshme e aktiviteteve është 686.100 lekë të reja, ndërkohë që propozimi i këshilltarëve të djathtë është marrë në konsiderat dhe pagesa e këngëtarëve Gjirokastrit do të rishikohet.